Casey Medini është pjesë e reality show-t Kepi i Vipave ku në episodin e mbrëmshëm ajo raprej një rengu të përgatitur nga pjesëmarrësit e tjerë të grupit. Jori dhe Ronaldo kanë një skenuar, sikur këngëtari Sabiani, baba i modeles, ishte arrestuar për trafik të lëndëve narkotike në Milano. Por Casey menjëherë sa merr vesh lajmin e tronditur, fillon të marr familjarët e saj për të konfirmuar vërtetësinë e lajmit. Sabiani, i cili duke të ketë qenë në dieni për kamerën e fshehtë, i ka mbajtur lojën, duke mos i hapur telefonin me pretekstin se po merrej me avokatët. Casey ka filluar të qaj kur ka kuptuar se gjitha ishte një shaka nga miqtë e saj.